Pa dyshim që ditëve të sotme ajo mbetet një nga gruat më të kërkuara, jo vetëm në Ferizaj dhe rrethin, por edhe nga i gjithë rajoni. Unë e kom roste tepër, nuk po di as shka me vequ qëq, ama sidomos këtë vjetë që kom nejtë këto pa këthy një vjetë. Kom pos qëq shumë, suksese që edhe vetin e kom vetë. Qysh ka mujtë ka shumë, 15 vjetë, 17 vjetë, 20 vjetë, krejt me, do me thome vjetë shumë, që ju kanë hupë shpresa mjekët, ja kanë dhonë me në nëshkrem, kur s'ki me bëfë mi, ka orë të kojtë, shko adaptos mi, ka shtim, une jam shumë e prekshme, gjollë dhe jem ka shtim, kum kojtë me ta barabar, e kum dhonë besë, ja kum kom dorën, që është apë thamë, e 2 mujë, 3 s'ko me shkuti, kum kom 7 zonë. Ako ma kesh kur ta pus dorën, bje si fmi, si konë nona si fmi, dhe ta kemi më një mu, se jem lull me mjek shumë. Si pas Fatime, strategjia kësaj pune e mbesin duar dhe ilaqet populore, që aja aplikëm për t'i lën gratë shtazën. Procedura por, vjen, personi, ajde pezom një pacienti që s'ka posë shumë vjetë, mas por e viti ciklin e kin regull, që Elizat, që shi keni me burin tona, e denë më më spjeguj, ja boj. Edhe e veti do pyti, me pyti e di minerë, a ki dhimët me në mardhonje që bashkështu i veti krejtë. Në pyti e kërë boj, unë e di suksesin, alo pa e këshyrë, që minerë kome po sukses. Edhe është i ndurë teme, se e ultrazo që të duri kom, e sho defektin ku e ko. A i ko dy vezorët mshelt, a i ko posht, a i ko të këthym, a i ko... e reguloj 3 dit, tani fillon mi përdur, shka jo për nga bio të senet. Po, edhe... jo jep një edhe bar nga po, bio? Po, nga vish bio jo, po, okay. Për që Liza mi ju shtu. Në mesin e 38 viteve pun, Fatimia kishte përvoja nga më të ndryshmet, mirë po njëra i kanë gelur në mendje. Miner, 10 vjetë që i kina ingjizime në plot, ka ordhë 10 vjetë, edhe ka ordhë para se me urcikli pak. Edhe i kumë thonë që të pëtë këqyri, filloja vetëm një herë, se tri herë dhëtë me ordhë, tha mu më kanë upë shprejsat, më kanë morë pore që i në gjizem është, pa mos, me mjekët, me emë në i di, por nuk i përmeni, edhe i ka thonë, kur s'ki me bo? Unë i kumë thonë ti, pëtë marë në dorë, e krynë ciklin, vjen edhe një herë, se tri herë dhëtë me ordhë. Po, filloja mi përdur këtu, aja vetëm kamita, s'ka pos nevoj ma ormo, ka thirë, ka thonë s'ka pos nevoj vetëm ti kur më ke këshu një erë e këmë fillu, shtatë zonë minë erë, e pa besushme minë erë. Fatimia thotë se për shumë gra, ajo mbetet adresa e vetme. Bërën shpëris, dhe me thonë, une edhe ludhin, beso që jasë pushim s'ku morë, se moj men, kur pishë nonat, aman vejnë ato njës pjoshtit bre, aman, unë e pëmënu nga, a di qitojnë pivurri që ush, edhe une, ka njeri thëmë që kap në mërë në gjeshtëm se di që asë pëdu, me këtu jasë një, se më dhimën, ku është vje këtë dhëtë e kemë ta shprejse, vështete, në unë atë ka po ndër, më ka që u boba, vështete në të besu, dhe ku mësë mu qunë të një me zorë, apet, mësë me një ludhje. Për më shumë se tre dekada si mjeke populore, Fatime Selimi i thëtë se u bë shpëtim për shumë gratë të cilat kishin humbur shpresën e të qenit nënë.